Në një moment tensioni, Roza nuk mund të mbaj fjalet për vete dhe ofendon Sarën, duke e quajtur njeriu më I keq. Ky koment jashtëpër shkakton një reagim të fort nga Sarë, duke ndezur një përplasje verbale e cila, duket, po kthen shtëpinë në një fushatë luftarake. Thënjet e tyre të ashpra dhe kritika kanë gjallur një atmosferë e tensionuar dhe e ngarkuar emocionalisht në shtëpi, ndërkohë, përreth tyre, dikush në shtëpi fillon të ndjehet I përfshirë, duke pasur ndjesinë se kjo përplasje ndikon në të gjithë ambientin. Tensioni midis Rosës dhe Sarës po prek edhe të tjerët në shtëpi, duke shkaktuar një ndjenjë të përgjithshme të pasigurisë dhe tensioni. Roza, duke e kuptuar se situata po shkon jashtë kontrollit, nuk është e gatshme të lejojë Sarën të largohet pa një përgjigje. Ajo e kërcënon Sarën, duke shfaqur se nuk do ta lejojë atë të largohet aq lehtë. Kjo shton edhe më shumë tensionin dhe nxit shpresa se situata mund të bëhet edhe më komplekse në vazhdim. Shikuesit janë të fiksuar në këtë dramë e cila është në zhvillim, duke pritur për të parë se si do të shkojë më tej kjo përplasje e ashpër dhe a do të ketë ndonjë rikoncilim ose eskalim I konfliktit. Kjo zhvillim I ngjarjeve shkakton kuriozitet dhe emocion, duke bërë të nevojshme për të vazhduar të ndjekësh ngjarjet në shtëpinë e tyre.